Shikues të ATV-s, për shëndetje. Po ndiq në emisionin Dita e 7, me kronikat kryesore të javës të përgatitur nga redaksia e lajmeve e ATV-s. Këtë javë, Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi, publikoi tri vendime të qeverive të kaluara për përbërjen e ekipit menaxhues për hartimin e draft statutit të asociacionit. Ekipi kryesuar nga deputetja e partisë Aleksandar Vučićit në Parlamentin e Serbisë ka injoruar ftesën e Ministrit Krasniqi. Megjithatë, kryeministri Albin Kurti nuk tregoi nëse do ta ndryshojë përbërjen e ekipit. Ekipi menaxhues për hartimin e draft statutit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe, i emruar nga ish-ministri i pushtetit lokal Goran Rakić, ka injoruar ftesën për takim nga ministri aktual Elbert Krasniqi. Gati një muaj pasi, ATV-ja raportoi se Daniela Vujicic, deputete e partisë Aleksandar Vučićit në Parlamentin e Serbisë, është kryesuese e ekipit. Ministri Krasniqi publikoi tri vendime të qeverive të kaluara për ndryshimet në përbërje. Nga përbërja fillestareve të mdy antar kanë mbetur të pandryshuar Igor Kalamar, Dejan Radojković, dy të tjerët janë ndryshuar vazhdimisht. Daniela Vujicic është antarja më e re këtij ekipit sipas vendimit të vitit 2020. Njëherë është ajo shëmëruar edhe si koordinatore e ekipit menaxhues. Pika e 6 e vendimit të vitit 2020 parashet që ekipi menaxhues koordinohet dhe i raporton për aktivitetet e tij ministrit të administrimit të pushtetit lokal. Ju njoftojnë se të martën me 18 prill si ministër unë i jam drejtuar me ftesë për takim këtij grupi, ftesë kjo që nuk ka marrë përgjigje. Kryeministri Albin Kurti nuk tregoi nëse do të ndryshoj përbërjen e ekipit. Ata nuk janë përgjigjur, pra është kjo ministri në kuadrë të qeverisë e cila merët për safrimi me këtë menaxhues për draft statutin. Edhepse Vujicic ishte emruar në qeverinë e tij, në një intervist në kontekst në ATV, ish kryeministri Avdulla Hoti tha se ekipi nuk ka prodhuar asgjë atë kohë. Unë nuk jam marr me asociacion të komunave. Qartë. As me status të kishës ortodokse. Qeveri pas qeverie, në bas të marrëveshjes e vitit 2013, Ministri Pushtetit Lokal është dashur të themeloj këtë ekip menaxhues. Nuk ka pas asnjë zhvillim në këtë drejtim, sepse fokusi im si kryeminist ka qenë në marrëveshjen përfundimtare. Sipas marrëveshjes së vitit 2013, ekipi menaxhues i cili ka për detyrë hartimin e statutit të asociacionit duhet të përbëhet nga përfaqësuesit e 4 komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës. Në prag të takimit të nivelit të lartë në Bruxelles, më 2 maj, në një intervist në Slovaki, përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për Dialogun Miroslav Lajçak tha se është e rëndësishme të filloj puna për përcaktimin e statusit dhe kompetencave të asociacionit. Miratimi i deklaratës për të zhdukurit gjatë luftës është konfirmuar si pikë e parë në takimin e nivelit të lartë Kurti Vučić në Bruxelles më 2 maj. Megjithatë, njohës të procesit të dialogut nuk presin revizje para në temën e dytë atë të asociacionit. Ndërkohë, fakti se ekipi menaxhues që do të prezantoj draft statutin e parë, kryesohet nga deputetja e partisë Vučićit, vlerësohet si argument për kundërshtimin e dokumentit nga Kosova. Deklarata për të zhdukurit dhe Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe janë konfirmuar si tema në takimin e së martës në Bruxelles, ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Sipas agendës tashmë të konfirmuar, takimi i nivelit të lartë të dialogut i ndërmjetësuar nga përfaqësuesi i lartë Josep Borrell dhe përfaqësuesi i posaçëm Miroslav Lajçak do të nisë nga ora 18. And the parties are expected. Palët pritet të miratojnë deklaratën për personat e zhdukur si pikë pare agendës. Kjo do të përcillet nga prezantimi i draft statutit të parë të asociacionit bashkësisë së komunave me shumicë serbe në Kosovë dhe diskutimi për të. Palët do të kenë gjithashtu mundësinë të diskutojnë që është aktuale me rëndësi politike. Ndryshe nga deklarata për të zhdukurit gjatë luftës, e dakorduar në parim nga palët, njohës të procesit të dialogut nuk presin progres në temën e asociacionit. Penges për lëvizjen para, shihet fakti se ekipi menaxhues që do ta prezantoj draftin e parë të statutit udhëhiqet nga Daniela Vujicic, deputete e partisë Vučićit në Parlamentin e Serbisë.
Sa here po e shohim që kontestimi vjen te aspekti i ekipit menaxhues për draftimin e asociacionit. Unë nuk pres që do të ketë një rezultat pozitiv. Rezultati vetëm i këtij takimi mund të jetë që do të mund ta dinamizojë edhe më shumë ndërmjetësues këtë rast bashkësinë ndërkombëtare për t'i bërë presion palëve dhe për gjetë në mundësi të ardhmen për me shu përpara këtë proces. Rezistenca e Kosovës në raport me ekipin menaxhues, sipas profesorit Seb Bytyçi, do të prodhoj vetëm progres formal. Kjo nuk në kupton se do të ketë përparim për majtësor, sepse ai dokument pres që të kundërshtohet nga Kosova, për shkak se është i përpëlluar nga një ekip menaxhues që kryesohet nga një person që i takon formalisht partisë prezidentit Vučić. Mos pajtimet sipas Bytyçit mund të prodhojnë vendime nga qeveria e Kosovës në raport me përbërjen e ekipit. Për shembull, edhe ndonjë vendim për ta ndryshuar përbërjen e ekipit menaxhues, që nuk kupton edhe pengesa tjera në zbatimin e asoj pike. Takimi i 2 majit do të jetë i pari ndërmjet Kurtit dhe Vučićit pas dakordimit në Ohër për aneksin e marrëveshjes bazë të Brukselit për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Të premtën seansa Këshillit të Sigurimit të OKB-s për Kosovën, sërish përplasi ministrin e jashtëm të Kosovës Donika Gërvalla me kryediplomatin serb Ivica Dačić. Gërvalla akuzoi homologun serb për krime lufte. Ndërkohë, ministri jashtëm serb e bëri të qartë se Serbia nuk do ta njohë kurrë Kosovën si shtet. Pjalimin e Këshillin e Sigurimit të OKB-s, ministri jashtëm e Kosovës e kishte planifikuar ta mbajë në Shqip, por një kërkesë e tillë ju mohua. Dačić foli me gjuhën e popullit të vet, e jo në gjuhën angleze siç bëjnë të gjithë. Edhe unë dua të flas në gjuhën shqipe, që është gjuha e popullit shumicë në Kosovë, por më është muhuar kjo e drejtë. Kjo nuk e ndaloi kryediplomatën kosovare që në Shqip ta akuzoi homologun serb për krime lufte. Ivica Dačić është përgjegjës për krime lufte. Vrasje masive, përdhunime dhe duhet cilet para drejtësisë, para një tribunali për krime lufte. Paraprakisht në seancën që u kryesua nga Rusia, ministri jashtëm i Serbisë Ivica Dačić bëri thirrje që marrëveshjet e nënshkruara më parë në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi të implementohen. Ai gjithashtu e bëri të qartë se Serbia nuk do ta njohë kurrë pavarësinë e Kosovës. Është e nevojshme të formohet asociacioni i komunave me shumicë serbe sa më shpejt të jetë mundur, sepse ky është mekanizmi i vetëm i mundshëm për mbrojtjen e të drejtave dhe sigurinë e komunitetit serb në Kosovë. Prishtina po e shmang qëllimshëm për mbushjen e këtij obligimi. Gjatë prezantimit të raportit për Kosovën në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, shefja e UNMIK-ut bëri thirrje për normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Megjithatë, ky raport u kritikua nga ministri i jashtëm e Kosovës. UNMIK-u është bërë faktor destabilizues dhe nuk i shërben stabilitetit dhe paqes në rajon. Me këtë raport e ka dokumentuar dhe se sa jo i domosdoshëm është bërë. Në raportin e ri 6 mujor të sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Antonio Guterres për punën e misionit të OKB-s në Kosovë, u vlerësua se korniza e re e dialogut mund të prodhoj zgjidhja fatgjate. Me kërkesë të opozitës të enjtën deputetët kanë debatuar për arrestimin e Nagib Krasniqit, ish kryeshefit ekzekutiv të Kekut, i cili dyshohet për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Derisa partia në pushtet u akuzua se ka instaluar modelin e lidhjes së shkurtër korruptive, nuk u la pa u përmendur ndikimi i partisë në sistemin e drejtësisë. Një javë pasi u arrestua e një ditë pasi u pezullua, ish kryeshefi ekzekutiv i Kekut Nagib Krasniqi ishte temë debatit parlamentar në Kuvendin e Kosovës. Seanca jashtëzakonshme e thirrur nga opozita nisi me një kërkesë nga shefja e grupit parlamentar më të madh në Kuvend. Unë i propozoj opozites që ta bëjnë edhe një mocion sot. Dhe nga qendra e paraburgimit ku pëmbahet zoti Nagib Krasniqi të sillet këtu në salën e Kuvendit. Ashtu duar lidhur, si që nëzorin nga gjykata. Përgjigje për këtë propozim nuk pati, por si pas Abelard Tahirit, Krasniqi e ka vendin në paraburgim. Pra 30 kontrata një burimure të Nagib Krasniqit, i cili sot është
besoj me plot të drejt në paraburgim dhe Mimoza normalisht që e ka shqetësim të madh. Pikrisht informatat që opozita thot se i ka e shqetësuan ministren Artane Rizvanolli. Kur u shpall tenderi, kush e fitoi? Pse e fitoi firma X e jo Y? Kush është pronari firmës X e Y? Desha t'ju pyes pse ju i denit kaq në detaje këto informata dhe kaq i përcjellnit me sukses? Debati u ndez kur ish kryeministri Ramush Haradinaj akuzoi qeverin Kurti se ka instaluar modelin e lidhjes së shkurtër korruptive. Ku në një bord, ku ka shumë interesa financiare, dhe ndoshen doshtat, ata që janë doshtat e vendimarsve, të kryeministrit i cili personalisht i ka intervistu këta. Tjetra është ai për këtë lidhje të shkurta. Kush është Niazi Thaçi? Nuk mundesh me hetu kekun në 10 vitet e fundit pa bosin kryesor, ju e dini. Niazia dhe Arben Gjukaj. Niazi Thaçi, Arben Gjukaj. Të gjitha pikpyetjet dhe përgjigjet i kanë pikërisht këta dy persona dhe siç është evidente nga gropa ka pasur rezultate të këqija. Ndikimi politikës në sistemin e drejtësisë nuk kaloi pa u përmendur as kësaj here. Edhe nëse prokurori nuk o dosht, është i korruptuar. Për njërin prokuror njëherë, kryeministri tashëm, e ka ngrit kam një vend. Ndoshta ju kujtohet gjithë që në Republikën e Kosovës, një prokuror special është detyruar ta lëshoj vendin për shkak teje, zoti Haradinaj. Ditë më parë edhe kryeministri Albin Kurti akuzoi prokurorin se nuk i ka hetuar keqpërdorimet që sipas tij janë bërë në të kaluarën në KEK. Nagib Krasniqi, i cili po qëndron në paraburgim, u emërua drejtori KEK-ut në tetor të vitit 2021, derisa më parë ishte drejtuesi Komitetit për Energji në Lëvizjen Vetëvendosje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shpallur rezultatet përfundimtare për zgjedhjet e 23 prillit në 4 komunat veriore. Lëvizja Vetëvendosje ka fituar me rezultat të thellë në Mitrovicën e Veriut dhe në Leposavec, ndërsa Partia Demokratike e Kosovës fitoi Zveçanin dhe Zubin Potokun. As edhe një ankesë për zgjedhjet së dielës në komunat në veri të Kosovës nuk u dorëzua në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. Andaj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpalli rezultatet përfundimtare, të cilat nuk dalluan edhe asnjë nga ato preliminare. Lëvizja Vetëvendosje fitoi komunën Leposaviçit me 73.5% të votave dhe atë Mitrovicës së Veriut me 66.9%. Ndërkaq, Partia Demokratike e Kosovës fitoi komunën e Zveçanit me 59% të votave, si dhe atë Zubin Potokut me 17 vota më shumë se partia tjetër garuese, apo 52.2% të votave. Me që fitoi mbi 70% të votave, Vetëvendosja si takojnë edhe 15 ulse në kuvendin komunal të Leposaviçit, ndërkaq 2 ulse Partisë Demokratike të Kosovës dhe Partisë Serbëve të Kosovës. Ndërkaq në kuvendin komunal të Zveçanit, Partia Demokratike e Kosovës si fituese do t'i ketë 11 ulse, ka shi Partisë Garuese Vetëvendosje me 8 ulse të fituara. Për kundërdalje së ullit të qytetarëve në zgjedhjet e së dielës, në 4 komunat veriore, asnjë vot nuk u erdhi nga diaspora. Si të qoftë për rezultatet përfundimtare, KQZ-ja do pranoj ankesa deri të mërkurën në ora 14. Me 73.5% të votave të fituara në zgjedhjet e së dielës në komunën e Leposaviçit, Lëvizja Vetëvendosje i ka fituar 15 ulse në kuvendin komunal. Por 6 kandidatë të kësaj partie nuk e kanë marrë as edhe një votë. Kështu Vetëvendosje nuk ka asamble së ka vende në asamble. ATV-ja i ka gjetur disa nga kandidatët, të cilët madje nuk e votuan as vetën. Në zgjedhjet së dielës garoi për një ulse në asamblen komunale të Leposaviçit. Por Dibran Behrami nuk mori as një vot, qoftë edhe ajo dhën vetës, e cila do t'i mjaftonte ta fitonte një ulse në kuvendin komunal. Megjithatë ai thot se votoi vetën, por mbase mund të ketë gabuar në flet votim. Kom votue, bo, edhe kom gabue. Së më kanë gjejë vota, edhe pe gzimë është. A që me... Si do qoftë, kjo është i lumtur që së paku një antari familje se ti ka arritur të hy në asamble. Vëllai Dibranit Blerimi i ka siguruar 2 vota të tijen dhe me gjas të gruas, e cila gjithashtu ishte kandidate, por nuk e mori as një vot. Por janë edhe 4 kandidate tjerë nga Lëvizja Vetëvendosje, të cilët në zgjedhjet e së dielës nuk e votuan as vetën.
Lëvizjeve dëndosje si fituse e zgjedhjeve në këtë komun fitoi 15 ulse në kuvendin komunal, por tani më nuk ka si ti mbush ato. Një praktike tille e pandodur më herët i ka zënë befasi edhe një pjesë të organizatave që merren me monitorimin e qeverisës lokale, sa që nuk ka ndonjë koment nëse ulset e mbetura bosh duhet të zëvendësohen. Megjithatë njohës të qeverisës lokale thonë se kuvendi mund të vazhdoj punën pasi që ka shumicën. Nuk kemi praktik të mëhershme kur kuvendet komunale kanë lënë vende vakante. Mirë po me gjithat pasi që kuvendit ta marë vendimin për betimin e kuvendit, sigurisht që Ministria Administrimit dhe Pushtetit Lokal dhe ta bëjë vlerësimin e lishmërisë së procesit. Kështu që po besoj që në bazë të ligjit për veçeverisë lokale, pika 50.2, atëhere kuvendi është funksional. Për një situatë tillë kur subjekti politik nuk ka kandidat sa ka ulëse, zgjidhje nuk parasheh as ligji për qeverisje lokale. Një vrasje ndodhi të premte në Kiev të Malishevës. Sipas policisë, dyshohet se nipi vrau gjagjan për shkak të pronës. Derisa familjarët thonë se janë të tronditur nga rasti, i dyshuari për këtë vepër është dërguar për 48 orë në paraburgim. Një parcele tokës fare pranë kësaj shtëpie dyshohet se u bë shkak që nipi ta vrasë gjagjajin e tij. BB rreth të 40-tave, në mëngjesin e së premtës vrau SB 50 vjeç në fshatin Kiev të Malishevës. Viktima e cili jetonte në Angli kishte ardhur para disa ditëve në vetlindje dhe po banonte në të njëjtën shtëpi me të dyshuarin për vrasjen e tij. Të tronditur nga kjo ngjarje mbetën të afërmit e familjes Berisha. O, jo, pa pritur, për na bartami më këtu i punu, ha dhe qaj, ta në aletet i lo që i kum lo, si e kum një këtë rast, që i kom 22 atort familjes tonë me infuzion, se nuk për di rasti që shkandohë. Si pas kushëririt të ti, viktima dhe i dyshuari nuk kam pasur më herët ndonjë konflikt. 62 vjeti kam, aj që të të ka pas konflikt, thujnë se di Berisha më ka thonë, nuk ka pas se nuk dija ka pas. I dyshuari për këtë vepër është arrestuar. Me të arritur në vend gjarjes, është gjetë trupi i pajetë, vdekin e cilët e ka konstatu edhe mjeku. Vendin gjarjes po ashtu, ju ka përgjigj edhe prokurori shtetit, vend gjarjes është arrestu edhe i dyshimti, edhe me urët prokurori shtetit është ndalu fillimisht për 48 vjet. Për vrasjen e 50 vjeçarit, dyshohet se është përdorur një armë zjarri, e cila është gjetur në vend gjarje dhe është sekuestruar nga ana e zyrtarëve policor. Edicioni 15 i panairi ndërkombëtar të edukimit u mbajtë të premte në sallën jetëtori në Prishtinë. Në këtë panair, pjesë e cilit ishte edhe kolegji AAB dhe British School of Kosova, mbanin pjesë shumë institucione arsimore private e shtetërore, të cilat janë edhe lider në cilësinë e arsimit. Redon Mehmeti këtë vit përfundon shkollën e mesme. Megjithse është në përfundim të shkollimit, ai vendosi që studimet universitare t'i vazhdoj në kolegjin AAB. Përmes edicionit të 15 të panairit ndërkombëtar të edukimit, ai u informua për kushtet që ofron ky kolegj. Jo morë për fakultetin e AAB-s, mu informua edhe për drejtimit që i kanë, është një fakultet i mirë, edhe ta shushem si maturant për mendej që me vazhdua fakultetin. Të interesuar për të vazhduar shkollimin, pati edhe për shkollën British School of Kosova. Kishte shumë zgjedhje të mira, British School-in kum dëgjua dhe shumë më herët, po tash më pëlqen ala dhe ma tipër besoj që e zgjedhëm si shkollë. Ndërkaq përfaqësuesi i kolegjit AAB thot se vizitorët e këtij panajiri do të përfitojnë zbritje në të gjitha drejtimet që ofron kolegji AAB. Kolegja AAB tradicionalisht merr pjesë në panajirin e edukimit i cili mbahet në Prishtinë, ku kemi një numër jashtëzakonisht të madh të vizitorëve, të cilat vinë edhe informohen se përket drejtimeve edhe mundësive që i ofron kolegja AAB. Vizitorët që vinë këtu e kanë mundësinë që të përfitojnë zbritje nga 5 deri në 15%. I themeluar më njëherë pas luftës, kolegji AAB është institucioni i parë jo publik i arsimit të lartë në Kosovë, me 14 fusha studimi të shpërndara në për fakultete përkatëse. Ndërkaq British School of Kosova ofron dhe siguron arsimim cilësor nga niveli parashkollor e deri në atë të mesëm të lartë me drejtimet shkenca natyrore dhe shkenca shoqërore dhe me mundësi zgjedhjeje në klasat kombëtare apo ndërkombëtare.
Projekti për ndërtimin e rrugës A në Prishtinë u bën në vitin 2018, por punimet për të filluan tek të njëjtën. Segmenti i parë që përfshin 1.5 kilometra, do kushtoj 8.4 milion euro dhe pritet të përfundoj brenda 240 ditëve. Komuna thotë se ky projekt do të jap zgjidhje edhe problemeve me ujrat e zeza, me cilët banorët përballen thuajse çdo ditë. U deshën më shumë se 5 vjet që të filloj punimi për 1.5 kilometra të rrugës A në kryeqytet. Këto punime, si pas kryetarit të Prishtinës, do të përfundojnë brenda fatit. Kjo faza e parë, pra 1.5 kilometra, përveç që trajton rrugën i trajton edhe kanalizimet. Se punime do të përfundojnë shpejt, e thot me bindje dhe pronari kompanisë kontraktuese. Plonet dinamik, kam e zot 240. Nga Komuna e Prishtinës, këtë projekt po e cilësojnë më të madhin në dekadën e fundit. Realisht i kemi 240 ditë pune, sot kemi startu në këtë pikën ku jemi, do të lidhet me vazhdimin e rrugës B, brenda maje do të vazhdojmë edhe në pjesën e Kalabris, do të largohet e gjithë kundërmimi i erës. Nisën e punimeve të këti projekti, me padurimi priten edhe banorit, të cilët të lashin më të madh, e kam përballjen me ujrat e zeza. Po projektin e kemi prit shumë gjatë, tash për shufëm që e veç është ta më një projekt e ka marrë si se rëzgjesh dhe për shtipe dhe që po fillon më ndërtu. Ndaj, ne e presim shumë me knasit madhe edhe me shpres që në të ardhmen mështë kjetë ma asiloj dukurive kësia naturali. Rruga A do të ketë 6 korsi gjithsej për autobus, shtigje për bicikleta, qasje në rrugën ansore dhe ndërlidhje me rrugën B. Presidentët e Ukrainës dhe Kinës kanë zhvilluar të mërkurën bisedën e parë që kur filloi pushtimi i Ukrainës më shumë se një vit më parë. Biseda është konfirmuar si nga Ukraina, ashtu edhe nga Kina. Zelenski tha se diskutimi ishte i gjatë dhe domethënës, ndërsa homologu kinez citohet të ketë thënë se Kina nuk do t'i shtojë benzinë zjarrit. Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelenski ka thënë të mërkurën se ka zhvilluar bisedë të gjatë dhe domethënëse me homologun e tij kinez Xi Jinping. Kjo ishte biseda e parë ndërmjet dy liderëve që kur filloi lufta në Ukrainë më shumë se një vit më parë. Në llogarinë e tij në Twitter Zelenski shkroi se beson që kjo bisedë, si dhe emërimi një ambasadori në Pekin, do t'i japë një shtys të fuqishme zhvillimit të marrëdhënieve dypalëshe. Kina konfirmoi këtë bisedë telefonike, duke shtuar se gjithmonë ka qëndruar në anën e paqës. Televizioni shtetror kinez CCTV ka cituar presidentin Jinping të ketë thënë gjatë bisedës telefonike se Kina nuk dëshiron të përfitoj nga kriza. Deri më tani, Kina ka zgjedhur që të ketë qëndrim neutral lidhur me pushtimin rus të Ukrainës, por ajo asnjëherë nuk i ka dënuar luften dhe muajin e kaluar presidenti kinez pati një vizitë dyditshe në Rusi, gjatë së cilës u takua me homologun Vladimir Putin. Shi Putinit ju referua si miku i tij dashur derisa propozoi edhe një plan për paqe të përbërë prej 12 pikave, për të cilin Putini tha se mund të përdoret si bazë për zgjidhje të konfliktit. Pas kësaj vizite të presidentit kinez në Moskë, Zelenski e ftoi liderin kinez ta vizitoi Kievin për bisedime, duke përmendur faktin se ata kishin pasur kontakte para se të fillonte lufta, por jo pasi filloi në shkurt të 2022-s. Armë pushimi në Sudan po vazhdon të mos respektohet nga palet të përfshira në konflikt. Derisa mijëra qytetar janë detyruar të ikin nga vendi, njëri prej generalëve rival ka thënë se nuk do të negociojë me palen tjetër derisa të ndalen sulmet. Njëri prej generalëve rival të Sudanit, i cili drejton forcën paraushtarake, e cila po lufton ushtrinë e vendit, i ka thënë BBC-s se nuk do të negociojë me palen tjetër derisa të ndalen sulmet. Generali Mohamed Hamdan Dagalo, i njohur si Hemeti, tha se luftarët e tij janë duke u bombarduar pa mëshirë, pavarësisht se armpushimi është vazhduar edhe për 3 ditë. Duke folur për BBC-n, Hemeti tha se është i gatshëm për negociata, por kushti është të respektohet armpushimi. Ai shtoi se nuk ka kurfar problemi personal me generalin Burhan, por e konsideron tradhtar, me që solli në pushtet njerëz besnik të ish-presidentit Omar al-Bashir, i cili u rrëzua nga ushtria rivale në vitin 2019 pas protestave masive në rrugë. E në vitin 2021, ai dhe generali Burhan prishën marrëveshjen për të ndarë pushtetin me civilët, duke marrë kontrollin e plot përmes grush shtetit.
Marveshja për zgjatjet e armpushimit të enjtën broma u arrit pas përpjekjeve intensive diplomatike nga vendet fqinje, si dhe nga SBA, Britania e OKB-ja. Që nga shtuna sulmet ajrore, tanke dhe artilerie po vazhdojnë në pjesë të krye qytetit, duke bërë që perspektiva për dialog më gjithëpërfshirës mes dy fraksioneve ushtarake rivale të duket e largët. Intervista e shkurtër e generalit Hemedti për BBC u bë pasi miliona njerëz mbetën të bllokuar në kryeqytet, ku ka mungesë ushqimi, uji dhe karburanti. Sipas OKB-s, ushtarët e Hemedtit janë duke i ndjekur banorët nga shtëpitë, por ai e mohoi këtë. Më shumë se 500 njerëz janë vrarë dhe mijëra janë të plagosur për shkak të luftimeve, ndonse numri i saktit të vrarëve besohet të jetë më i lartë. Në Sudan po luftojnë ushtria dhe grupi paramilitar i forcave të mbështetjes së shpejtë. Sudani Jugor ka ofruar që të ndërmjetësoj bisedimet e paqes dhe ushtria sudaneze është pajtuar të dërgoj përfaqësues. Presidenti 46 i Shteteve të Bashkuara Joe Biden ka konfirmuar të martën se do të synoj edhe një tjetër mandat të presidentit në zgjedhjet që mbanë në nëntor të vitit të ardhshëm. Biden do mund të përballet sërish me ish-presidentin Donald Trump, i cili gjithashtu ka shpallur kandidaturën dhe është favorit nga radhët e republikanëve për zgjedhjet e vitit 2024. Joe Biden ka njoftuar se do të garoj sërish për të rizgjedhur presidenti i Shteteve të Bashkuara me 2024-ën nëpërmjet një videoje të publikuar të martën. Kamala Harris gjithashtu do të garoj sërish me Bidenin për një tjetër mandat të zëvendës presidentës. Demokrati Biden, i cili ka sinjalizuar për një kohë të gjatë se do ta synoj edhe një mandat 4 vjeçar, tha se ky është moment i rëndësishëm në SBA pasi po kërcnohen liritë dhe të drejtat e njeriut. Ai tha se votuesit do të përballen me zgjedhje për ta lënë gjeneratën e re me më shumë apo më pak liri dhe me më shumë apo më pak të drejta. Biden bëri të ditur moton e tij për 2024-ën që është ta përfundojmë punën, duke ju referuar mesazhin të ti në zgjedhjet e 2020-ës për t'ja rikthyer shpirtin kombit. Freedom. Fushata e Bidenit për rikandidim filloi me një video të re 3 minutëshe e cila filloi me fjalën liri. Biden në këtë video të fillimit të fushatës përmend të drejtat e abortit, ruajtjen e demokracisë, të drejtën e votës dhe rrjetin e sigurisë sociale si ndër çështjet më të rëndësishme për 2024-ën. Si 80 vjeçar, Biden është presidenti më i vjetër në histori të SBA-s dhe do të ketë qenë 86 vjeçar pas përfundimit të mandatit të dytë në 2029 në rast se fiton. Biden në vitin 2020 kishte mposhtur në garë presidentin Donald Trump, i cili gjithashtu ka filluar fushatën e tij për president dhe konsiderohet favorit për të garuar nga radhët e republikanëve, duke rritur gjasat për një përballje tjetër të dyshës më 5 nëntor të vitit ardhshëm, para se Biden të konfirmonte se do të garonte përsëri në një sondazh të realizuar së fundmi nga NBC News. 70% e amerikanëve dhe gjysma e demokratëve thanë se ai nuk duhet të kandidoj sërish për postin e presidentit. 2020 Biden voters say he shouldn't run. Këto ishin lajmet e kësaj jave. Takohemi sërish në ditën e 7 të javës ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.